Përshëndetje të nderuar teleshikues, po fillojmë edicionin e orës 9 në televizionin publik të Kosovës për ditën e sotme. Ish-kreu i Kuvendit të Kosovës dhe PDK-s, si dhe njëri nga themeluesit e ushtrisë qelimtare të Kosovës, Kadri Veseli, ka qëndruar në Kosovë. Dhomat e specializuara kanë lejuar atë që ta vizitoj varrin e babait të tij, Fazli Veseli, por edhe të qëndroj për disa orë në shtëpinë e tij me familjarët e ngushtë. Ardhja e tij në Kosovë u përcoll nga masat e rrepta të policisë e Ulexit. Ecim tutje me lajmet të tjera, jo transparente, po e konsiderojnë qeverin Kurti në raport me dialogun opozita, por edhe shoqëria civile. Nga vetëvendosje thonë se gjithmonë kanë bërë ftesa për të gjitha palët që të përfshihen në këtë proces. Deri më tani është zhvilluar një takimi nivelit të lartë në kuadër të dialogut Kosovë-Sërbi me pjesëmarrës Kurti Vučić dhe një takim grupeve të ekspertëve. Kryeministri Kurti, por as vartësit e tij, nuk kanë raportuar në kuvend për këto takime. Krye diplomatia Tonika Gërvala Shfarc ka marrë pjesë në forumin e Dubrovnikut. Ministria Gërvala ka thënë se Bashkimi Evropian nuk ka faj pse vendet e Ballkanit Perëndimor nuk janë antarësuar në Bashkimin Evropian. Ajo ka thënë se vendet e Ballkanit Perëndimor duhet bëjnë luftë pa kompromis kundër korrupsionit dhe të fuqizojnë sundimin e ligjit. Por i menjëhershëm ka qenë reagimi i Vlora Qitakut nga PDK-ja, e cila ka thënë se ministria nuk duhet të shtrembërojë faktet. Zëvendës kryetari Bujanocit, Shqipri Musliu, është ftuar në polici për një bisedë, si që ka thënë ai informative. Musliu dyshon se shkaki kësaj ftese ishte rasti kur 2 muaj më parë në afërsi të konçulit dikush kishte hequr flamurin kombëtar të varrezat e dy luftëtarve të UÇPMB-s, e me që rast atëherë vetë Musliu kishte reaguar. Mjekët po kërkojnë që qytetarët të mos hezitojnë të vaksinohen me cilën do nga vaksinat, për shkak se sipas tyre një val i ri varianti Delta të COVID-19 pritet që shumë shpejt ta prek edhe vendin tonë. E vetmja mbrojtje sipas tyre është vaksinimi popullatës. Një valje re infektimi është rrezik se mund të prek vendin nga muaji shtator. Kjo sipas infektologëve për shkak të variantit Delta që tashmë ka regjistruar disa raste në Kosovë. Një gjë e tillë, sipas ushtruesit të detyrës së drejtorit të klinikës infektive Arben Vishaj, mund të parandalohet vetëm me vaksinim. Ndonse korriku është duke shkuar fillimi i korrikut në mënyrë të qetë, kjo nuk guxon asesi ne vetë na jep komoditetin dhe të mendojmë që është larguar rreziku. Ne duhet të përgatitemi sikurse vala po vjen tash më njëherë. E përgatitja jon është përdorimi i vaksinës. Vishaj tregon pse duhet të ketë kujdes me variantin Delta. Ndryshimet gjenetike të virusve është e ditur që ndodhin dhe duke u bërë këto mutacione, rritet ndonjë aftësi e virusit qoftë në drejtim të përhapjes, po kisha me thonë edhe aftësi në drejtim të mos përhapjes. Ky virus si duket e ka këtë aftësin e kontagjinozitetit që e quajmë na ose përhapjen. Se valën e re të infektimeve me COVID mund të parandaloj vetëm vaksinimi masiv, e thot edhe internisti Driton Vela. Deri më tani nuk ka të dhëna që është më vdekje prurës, por ka të dhëna që është varianti i cili transmetohet më sleti për gjithë varianteve deri më tani për një njeriu në tjetrin, e kjo është më rëndësishme në kuadër të një pandemie, aftësia e një varianti për të shpërndarë. Këtë aftësia ka mjaftë theksuar këj variant. Varianti Delta, që fillimisht është identifikuar në Indi në tetorin e vitit 2020, nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, është futur në grupin e varianteve shqetësuese të COVID-19. Bosnia Hercegovina sot shënon 26 vjetorin e masakrës së Srebrenicës. Kjo masakrë është më e rënda në Evropë që nga lufta e dytë botërore. Në korrik të vitit 1995, forcat serbe të Bosnjës vranë mbi 8.000 burra dhe djem musliman në enklavën e Srebrenicës që ishte caktuar si vendi sigurt nga Kombët e Bashkuara. Edhe pas më shumë se 2 dekada pas vrasjeve, ende vazhdojnë të gjendën varre masive. Identifikimi i viktimave është i vështirë, pasi trupat ishin coptuar nga ekskavatorët që i hidhnin në varre. Ndryshe, në seancën e 7 korrikut, deputetet e kuvendit të Kosovës me 89 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, kanë miratuar rezolutën për dënimin e gjenocidit në Srebrenicë. Këtë rezolutë e mbështetën të gjitha grupet parlamentare, me përjashtim të listës serbe e cila lëshoi sallën në momentin që u iniciua kjo rezolutë.
Sot, kur bëhet një muaj që kur filloi kampionati evropian i futbollit Euro 2020, do zhvillohet edhe ndeshja finale e këtij turneu. Në stadiumin kombëtar Wembley, me fillim nga ora 21, do të ballafaqohen Anglia dhe Italia. Të dy këto kombëtare kishin paraqitje të mira në rrugtimin e tyre drejt finales dhe secila kërkon që ta bëj hapin e fundit për të shpallur kampioni Evropës. Pas kalimit të fazës së grupeve, Italia eliminoi Austrinë, Belgjikën dhe Spanjën, kurse Anglia u ballafaqua me sukses me Gjermaninë, Ukrainën dhe Danimarkën. Të nderuar teleshikues, ne këtu po e përmbyllim të edicion lajmeve për të takuar sërish me informata të reja në RTK. Mirupafshim dhe ditë mbarë.